Në kohën kur lind çmëria në nivel global ka psuar rënje, kërkesat për të birësuar fëmijë janë rritur shumë. Për kryetarin e Komitetit të Birësimeve Alma Sulstarova, shoqëria shqiptare është emancipuar dhe braktisja nuk shihet si e vetmja mënyrë në jetë. Ndaj kjo është arsyeja që ka më pak fëmijë në dispozicion për birësim. Birësimi është një proces në fakt i shenjtë, ku një familje që nuk e ka realizuar dot këtë objektiv të madh për të rigjeneruar, po themi, jetën në familje dhe plotësuar akoma më shumë atë, bën një kërkesë në këtë komitet për të birësuar një fëmijë. Dhe më duhet ju them që komiteti është e vetmja derë ku trokitet për këtë qëllim. Zyra ndodhet në një pamundësi për të plotësuar të gjitha kërkesat e çifteve për birësim. Pra nëse në vitin 2021 kemi patur 34 birësime, në vitin e kaluar kemi patur 22, dhe këtë vit deri në muajin shtator vazhdojmë të kemi vetëm 9 birësime. Ky është një lajm i mirë për Shqipërinë dhe unë kështu dua ta shoh si punojse e vjetër sociale që jam, që do të thotë shoqëria shqiptare është emancipuar, vajzat janë plotësisht të përgjegjshme për jetën e tyre, për të planifikuar jetën e tyre. Shpesh më pyesin, po ne i shohim në shtëpitë foshnjës që janë plot, pse nuk pas ka fëmijë? Duhet të dini që kontingent birësimi janë vetëm ata fëmijë që me vendim të formës së prerë të gjykatës shpallen të braktisur. Numri i madh i fëmijëve tregon që ata i kanë prindët biologjik dhe janë atje të sistemuar nga shteti për një periudhë kohe të caktuar derisa ata fuqizohen ekonomikisht për t'i rimarë. Pra, kjo shpjegon numrin e madh në për institucione dhe numrin e vogël në dispozicion të komitetit. Në komitet vin ata fëmijë të cilët ose janë të braktisur që në maternitet, ose janë të braktisur pak më vonë, por gjithmonë me dëshirën e nënës dhe të babait në rastet kur ai është i njohur. Ose për arsyet të ndryshme, të humbjes e jetës të njërit nga prindët, për të gjitha ata që janë të interesuar, duhet kuptojmë që këta fëmijë vinë nga marrëdhënie të tronditura të vajzës që e lind ose të nënës që e lind, vinë nga marrëdhënie të tronditura në çift, të tensionuara nga dhuna, nga droga, nga situata jo normale, kështu që dhe fëmia reflekton pikërisht këtë mënyrë ngjizje, por dhe këtë mënyrë depresioni, këtë mënyrë tensioni të nënës, që do të thotë ka probleme. Ka probleme gjithmonë, probleme të vogla ose të mëdha, por ndonjëherë lindin dhe me anomalira të mëdha, të cilat ne e kemi shumë të vështirë të gjejmë një familje brenda vendit për t'i birësuar. Kështu që me agjencinë ndërmjetësuese që ne kemi, punojmë për t'i akomoduar në familje, në çifte që kërkojnë të birësojnë nga Shqipëria dhe që janë më të hapur për të pranuar edhe fëmijë të cilët mund të trajtohen atje në mënyrë të specializuar. Çiftet që kryesojnë listën e kërkesave për birësim janë shqiptarë që jetojnë jashtë vendit, pa përjashtuar edhe shtetas të huaj, sikundër është dhe rasti i çiftit amerikan. Në fakt, kur themi çifte të huaja, keni parasysh që në përgjithësi janë emigrantët tanë që jetojnë jashtë shtetit. Ata ndjekin të njëjtën rrugë si rezidentët e vendeve ku jetojnë. Por ka dhe çiftet që janë të huaj, sidomos francezë, që kërkojnë të birësojnë nga Shqipëria ose dhe italianë shumë. Dhe këto operojnë në përmjet agjensive ndërmjetësuse që operojnë në Shqipëri dhe që kanë marrëveshje me Komitetin Shqiptar Birësimi. Birësimi me moshë më të madhe që kam bërë ka qënë një gocë 15 vjeç, e cila ka shkuar në Itali dhe me dëshirën e saj, sepse kur rriten pak, ju merret edhe dëshirë, edhe pëlqimi me shkrim. Dhe vajza shkon shumë mirë nga sepse ne i monitorojmë edhe mbas birësimin 2 vjet, shteti ka detyrim t'i monitoroj ligjor, t'i monitoroj në përmjet agjensive ata që janë jashtë dhe vetë zyra për këta që janë brenda Shqipërisë. Dhe kemi rekorde shumë të mira të integrimit të tyre. Me moshmet vogël ka qenë, sepse ata nuk bëhen të disponushëm pos kaluan disa muaj. Kështu që mosha më e vogël është 1 vjeç. Dëshira për të birësuar për vajza është më e madhe. Pastaj kur ne ju themi që pritse jemi në këto limite, do me thëmë që nuk kemi këto luksin për të zgjedhur, pastaj
prononcohen edhe thonë jemi të hapur edhe. Por unë gjithmonë ja u bëj këtë shpjegim që duhet pranojmë edhe me ndonjë problem se ti mund ta lindësh edhe vetë ajo e ka këtë problem. Çfarë do bësh? Do të thonë duhet ta konsiderosh si një fëmijë që ti e ke lindur dhe do të dalësh Zot nga aja deri në zhë derisa të mbyllësh syt. Nga një çift që kishin një fëmijë të tyre dhe erdhën dhe birësuan këtë vajzën nga shtëpia e poshtës Elbasan, që ishte fare pa gjymtyr. Dhe që sigurisht ata do ndërhyjnë kur të vi mosha e saj me proteza edhe do jetë një alamet vajze, do me thënë dhe unë si pres që ajo të rritet. Ajo ka që një mrekulli, do me thënë. Dhe dy prindër të mrekullush me të cilët më mbaj kontakt, janë Amerikë, gëzimi tyre kur kanë marrë të vajzën dhe erdhën këtu në zyrën time bashkë me të, ka qenë, unë nuk e di, ka qenë një emocion i papërshkrueshëm. E pyetur për rastin më të vështirë, Sul Starova tregon atë të 6 vjeçares që u braktis për herë të dytë. Ku ne birësuam një vajz, rreth 6 vjeç, ja dham një nënë të vetme në një nga qytetet tona në jug, dhe rezultoi ishte i pasuksesshëm. Nëna nuk u përshtat dot me vajzën dhe vajza u kthye në institucion dhe tani jemi duke bërë proceset gjyqësore për ta ribirësuar. Do të thonë krijoi një situatë të pakëndshme për vajzën dhe bilem jo vetëm pakëndshme, por dhe shumë traumatike për vajzën. Po. Sepse qëndroi një muaj, rreth 2 muaj me nënën dhe pastaj u kthye në institucion duke e ribraktisur si të thuash nëna për herë të dytë. Ajo që unë studiova në këtë rast dhe që dëshiroj të ndaj me ju me që ma bët këtë pyetje, është që nuk është më shoqëria shqiptare ajo që ka qënë. Ka dinamika të ndryshme, krejt të ndryshme dhe në një raportet janë këthyre, upside down, që do thotë ti vërtet ke përpara një njëri të shkolluar, por kjo nuk do të thotë që ke një njëri gati një femër që do të bëhet nën vërtet. Ti këtë e kupton basi ka kaluar kjo kohë. Kontingjent birësim janë vetëm ata fëmijë që me vendim të formës së prerë nga gjykata janë shpallur të braktisur, ndërsa pas birësimit të një fëmije, komiteti vijon të ndjek integrimin e tij në familjen birësuese për 2 vite me radhë.